Ouais. Ouais. D'accord, de ce cas. Haydi. Oui. Hey, mon ami, un truc, même pour qu'elle ait tourné, à cause d'option sur toi. On a combien de zéro, monsieur? Io potremmo opzionare per creare torri, io verso ormai, giuro, Ah, a io, posto. burk, kjo është simulator, ti shumë konë si për një me, jo si në gjyki qefti. Kjo është si për një me, kanë këshirë e bo si për një me. Unë e kom po bese në PC e kanë këthyje. Ja, për qartë, Mujnë e s'pësaj. këthyje. S'pësaj. Po be valoj mujnë. Dhe di qa dhe me prej këtë tida. Hajde, hajde shkojmë. Shumë e ndonë e dash. Me arru Kërë një kamerë i bedima, sërë. sta që me Kosovën po shkoj me Evrona i Kaprala dhe shka. Unë përveti vëtë e Evrova një dy Kaprala, a më kështë lutë offline. E sa që me Kosovën i në të Allo, rritë eta bashkë. po, fa një krejtë ku me ti të ramë. Krejtë ku me ti të ramë. Liti ka snizi, kjo është loj për gjuhë ti. Më konë shumë i qetë, më po të këto shumë dërim, edhe me mujtë Evrona një. Çto ko kanë kohë, ej, nga të pasëm. Gehend. Të nga ta, a të dhire. Jo. Me lop. Nga ta që të dikon, që sa shumë janë, se sënë farlasen. Qëmëra? Po e Fën loj pytura jam. valohet. Fën loj mërë jam. Nëjse, hina të trusë ato të screenin, ose da hajtë të bëjnë një vajtë përët. Rështë. E pa. A jë mërë të kukëshen lojë të onë, të kukëshen lojë. Po jo, lo, në nuk po qati. Po du më thonë, këtu e më bërë të që lojë, po nësë po qa, do që hupe. Lol. Shkoti, trusë të touchscreen. Pa? Edhe shkoti me e shpila, ku i kje të altijat, edhe truse 4 orin. Edhe Shmaj me më në shkollet bojnë. e me shpjet. Ha? Mon, mon. Që shmaj me fejt me shpjet. O, Hajde. tëtës. O, këso. Ej, ha, kja me të në pon. Hej, what's up? Bye, O, Joy, burra, tete. i kalu të jo. Papa, që hina petë të se sa ka bandi shka ollo. Fret. Më se glarë, që nga tje së bëjë spawn dhe kënë. Ka bo mëre? Pëse më për nëzirë shto? Dhe host me gjenë të thëbindin veç të thish me online. Si online ollo po ma qëtë. Po shazotin. Për të darbi shtyrke vështë të sonë. A ta bëj një 3, ta bëj një x3, jetë një server 3. Okej, okay, di qa bo. I ba të ma thët ma qiti. Muzika turkë një, vetë që ka bën një tube shkruj how to connect a Fortnite PS player with PS4 edhe gjë, ata të ta spjegojnë krejtë. Së më praveti nuk e bëj ato, në edhe nuk kam heq. Ok, prit ta bëj një triksën, ok? Okej. Hojnë 7. Okay. Please. Bëj në vajtë. A njëtëm... Që ke ma bëmë rosë, këtjera. Pëtë bëj në vajtë. Po që na që të dhëtë me rronë, nuk kina, që më thonë, që më thonë, nuk kina vena tjere për me dalë në spawn, që ke vena që të shëdem. Ah, okay. Na do të dhëtë ma shumë, me bëmë ma shumë edhe me hitë, të na e gjojmë si farë shpi jashtë gjojmë, edhe të na ki ma shumë vena kur në shë bo Okay. spawn. Bënë shtelë gajzë më në shë bo. Në qëto shpia, ta më qështo? Aha. Në gjithë që se Pa? shpije, më është bërë shnele gajze. Për shumë, pështu po, shumë në shkona ti në maj, atë e nga këmë delë. Shnele gajze. Ok, qëtash. A po këtanë? Ma qëtash Oke. e ma përmë qëtë? Hajde, po bë. A bo në pikën atë e aqite?
Ah, guck mal, ach, hier ist gute Sonne. Was hat der schon hatte? Hey. Hey, bonne pica. Cua pica. Chatene. Ah, cara, bonne passe. Wo far mori ma ni wo za pot. Pozarci vi odones. Oh, ai sharpo do ka ti o ja sima sima i mi vro shkiet mala. Se mi vrò schiet male. Kjo loj me kaprulla. Nuk ka vesh me kaprulla dhe ka shumë shtaz, tu lind shtaz e ka. Po adin, na kena qef mi vrò kaprulla, se dyshysh ma letë se sa tjerat. Dhe ne Tani që ma kjo veni, që kjo veni që është për kaprulla. no, ti be ma shumë ki këto se, që të nështë po mirë O, ta një arush më nga e. se A do tu ta? E se që, pa apëshe, pa apëshe, ne apëni, apëni, qëto? Të bërtit. Apëni në bodovë. jo. Që të bërtit një asë i malë. Pëta ta thliri, hajë së do në mjashtë. Hajë së. Hello, kjo. No. Rëta kësha po vina, jo. Se një vanja të bërtit. Ako me ta rok bene headshot, ako me ta Hey, trafa, ullë, ka ullë, ullë, kësë, duhet mësë të. rrën kam qështë, ullë, bërë një vogël. O, ullë një mëre? A ju ullë? A, oke. Okay. Rre ullën. Kësha mësë vina një qësaj. Ti qim në në të arrasë. King King, nëse do këtë doj palidhe një është kaka ylli, pra. E ki Fortnite atje. Më sërë këtë palidhe, pra. Masë e loj palidhe atje... Kështë gabim njëri. Shko anaj, pra. Ka gjitha të loja i që i ki njerëzit live streamin të bo, shko këshillat atjerat. Më së pëtë nolli me zarë. Këtu është kështë ka qef me nejtë. Me qa thi këto? Qa shtozë ti me këto? Qa? Fuksa qka? Kaprolla sa di në. Ndukët të lishtaze. Së di. Okej. A i këm vlo. A ti këm, hajde. Hajde shumë që Kusha? ne qa i livo dhe i mala. O ata mu të thekim bëllon, thash më së povene në si i vogël, a disë dhe me si vartë vogël vinë. Se Edhe ja jo shkon shpijin e fane. këm në i shmeret, hajde. Shumë të të livallë që Dante njështë. sta con una idea. A më nga, kur tani shë të bërtit një adën, me njerë përdojra këta Po? për me thirë, se të na vjenë një. Që është të jemë? Okej. E ti e bërë që gabim e herë, ti shkoj se dikun që s'ka asë një ka prallë e përdojrë që këta. A i a i mund më orë, nuk o që sërë zjenë, a më, a din. Ama, a përshë që përshu të dhe 150 metra. A shtram që të pëshirëm. A, se përdo me mëjta? Dima, e kina lënë kohë natën, për e mujtë me vronë e dinë me kalaj pak. Se ditën po është ma shtirë se natën. Hep që të manë, hep. Anë të hipë si naltë në Ma. përgjithë në bari. Hajtë që të naltë. Së më isha, më po shtama që të në to. Ja, mund mund, të zë firë kantë. Jo, du me më nërejsh, ti e pas kënë nërejsh, to në jo. Që? E një vanja, që e, njës i vogël. Qëta është vjen kjo kësaj? Te, ka unë amajt. E di, di, qëta është vjen kjo kësaj, mos anin, është mos livret. Të këshina po vjen kësaj. Në po shtarë në krejtë të gusë me po. Më përri që të, o ma i bodala, shaj pa ofru nga të snashe. U që shë bëj ka qaj hutë, jaj. Që mu të qaj.
A karaoke më kërri jo ne. Pse për shëa? A gjuj në barë. A për shëtë e qa? Jo. Jo bërë se ti si vogël një aqinë, onë ati nga i vjenë edhe mos së në shko largaj. A të më të mëdhajt du një rogë bashkë, ta dhe qysh, po atë në po shkojnë largë, së në për gjonë njëri. Ti e rogë kriju në rogë në kuë që më delë, krajt, po pa i tjetë. O, të atë hutin e mu të në rogë më tja aqinë. O i me losë për të 68 subscribe. Faleminderit çon njëri. Faleminderit Andrenica Mojina po. Ata qëtë dhe dhe daran në këtë vjenë. Tu bë në që e muzisër saj. Ma shumë ofër ke qaj, Pare? vallaj. Je, A rëj di? shpak së rëj. Zakonisht ashtu kur i një adin ata veç vinë që ashtu ama s'po vjen Po qaj. qenë të ti malë, vëllo. Këtu Në shumë këshirë dhe dhe. jam, po s'ajtë me ardhë, dhe jam zakonisht vinë edhe këgja si ofër vinë, ka drejtimi jëtë. S'po shë sen, s'po shë njerë. Ale qane kam vene me fletë edhe me hungër, hajtë shkujmë. Me fletë edhe me hangër? Pa dhe po, e kom po, për qa bo në skin shot. Hajde. Oh, thërka Qëto, njoni. qëto njo? Ah, përdore, përdore Që atë ngatë jam, me njëll, me njëll. ngatë. Ngatë jam vëllojnë. Rëma steja, shë Kosova, ishtë që një juakt, ka une. Edhe mro po një vëllojnë. Ha? Që në Kosovë ndjema, që shë... Që shë Ali do ka. mat. E shtu kem shumë ofër, a? O kështu më rrashti me tërbisë, më s'pi shumë? Qëpa? Masani pa lio dhe Që nuk unë e pa me një më t'ja shqine, o më t'ja dhullë. Allo që ki venë ka kesh po s'po na vinë. A iko. Djema, ata që kanë qef me shku e dhe me apo që anjeni në Kosovë Elite s'mu një me shku. Se dhe kellu që zdi loja, lu në Fortnite, bën live stream, bën edhe që të lojnë bën live stream kjo. Oh, që të një ka, që kësë, kësë, për masë. Për masë, për masë. Çe përmas kena ej. Kure? Çe përmas. Artë la, mësë që prit, të rukën barë. Po prit, që mërë dy konë sa ofrë një po... A, be Kosova e rukë e bëllë, kalëzon. Po. Po, hajë shumë e këshiru, gjakin. Po, pësë që prit dhe një të rukë, bërë e Pare. kësha mi që tjetërën ne. Te kisha rrok ato, ne kisha rrok shto. Edhe dy cove kishmi rrok. Ta shesh, ose di të bërë. A përsi që që në rrallë Kosovë mi njëllë qështu, kur ta li qështu vinë që ta adema. Që ta shë gjakin, që gjakin, qështu pas e rrok. Dytë e këmë rokë, qëra tjetërin? Shmëra ki... Une kom rrok nështë Po, anjonës, dytë e këmë. në... Dhe ki Hajde rrok... dy këmë, hajde. Pa një të shka mas Dytë e njonës, në më qatë, shkoj mas vëllo. njonës. Jo, Po nështë kur kom rrok pak. une. Ta qyri që shpa rokë, Jo, jahe ta? shkote Nështë gjoke ta tjetër, kështë gjokin tjetër, shkojmë dy cove i Okej. Okay. gjojnë. Ta së mbedi u bërë këta kem pak të mlaj. Së në di që të kuj kumë rogë, borë më në kumë rogë në bëllë. Së di jemë në kumë rogë, heshtë se. Ola. Qëto Ola po që ku maqete ka, ti? dherë gjakë që Zoti. kë. Onë që së po që një ka njojnë të bërtitë. Gjok ishte. A këshu në mushe me gjithë, pas besaj nëse se di se kom rok mirë. Se di ku muti. Që gjok ishte to.
Kontrolloje ketë radarin që ta gjojnë vazhdimin. E ku e rruke? Ku jam motë, dirëse di? Që gjoke, në kry Mure? pasha zotin. Që gjoke këtë, hadë. A, nice, vazhdoje, vazhdoje ti e ullu. Ku me gjoke? Që dhe konë qëra? Asë është, okej. Që kua, ka prole, e gjeta? Ta shia i ma vetë është të kjo, me shakin se ta këshirë me këshirë me sy. A ka brina, jon? Jo. A, ka i vali No, pas. midis kreje. Tash që në A. shpalë të gjohës në lo. E mu për marrë të ashtë mare? A, jo, ti pas ke marrë. Mut. Oke. Aha, më falë. E qka ku i kërru? Në kryje, 99%. Pa, ma prapa e nuk i kërru në trusë, me rru në trunë, venemi. O O, budallë, kry një merë pasha zotë. 72 kila e kom rukë një, pasha zonë, 72 kila e kom rukë një. Mos më Po bëjmë na di shkoj budallë. atje te vani. Ja, si tash ka nika ta, nuk vinë më atë, zbesaj. Hajta këshyru mesh. Jo, atje, ka 2 kilometra, ma lartë. Kaj. Puma, Aha, ku me të kontrolla marrë që te? shtymi e thirë. Oke. Po dhe ku të bojnë shërgjurë më ata, ti dush mi thirë, të na vjen e një, a pe që erdhën 200 Po orë, të është një nga tash se me divesh, a vjen këtë? A të shumë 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 marrë të? Ullë të dikën ullë, sa që ki ven i kesh me luft me gjujtë, përsi nuk e shen njeri mirë të. Një është kanë te për ofër, po të atë se kështë po të heqë. Jo, që kom po valon, e kom alare kom po, tem një vesku dyrë kjo në djap. A, ngoje. Së puna gjeka një vedeve të me vronja, dhe shkosh për dukta për viti me vro, qa shkë ka pëtaj? Jo, nëse do me thonë, unë e gjuj, ti e gjonë, ti mune e martë anë. A po këtu se vjen kësaj dhe kjo? Se di njeri, nështë, s'pesaj. Pak vend i keqë të me gjutë, se këto bërshet do të marrë ko gjo ofraj për më t'i pona. Se na i nga një malë tash, i një malë s'po do venet. Ha ju S'pesaj këma njeri një s'ma. kafusha qilën, hajde. Ha da ti këma. Hajde. Qenin në ka djema kë Kosovë Elite TV më duhet, po. A më nëjë se, a më është kë me komentu vetë në channel të emin të rangut të pata. Që djeti. Oj. Njeja, jam të rinjë lojtë tjetër online. Njeri, jo. Po mëre, se jo. Nimi njeri. Ciao, ciao. Kujete. Mas të jebe, Dove pse po kry dorën pe i tu të qaj. vërë? Po për masë pa të me fushë të mdoja. Po Se qëllë ka nërka një. thirë. Ma i largu ka mdojtë. Jo, largë, Si largë. mafë ka pasha zote, ni mafë ka. A da dhe i të ndajtë. Albin, hello boy, hello man. Qish boy? Ku që ma fu që pas ashtë? Ej, Toni.
Kim oynat pas kapıyı? Ya. Çete kaldı ku Hey, çete sunu pas kaldı. şu meyru, ya şimdi sunu konu sunu bir liva at naya çen tonight. Bu şey kiçi, Ben akşam hiyan kıyamet. yavarı mı mal? Bedi bedi ama çe fır kıyamet çen ork sakit kan şu. Çöy Dikun çöy çusa yanı. yan. Ona ne yaptı ki? Giyen bu çıkrun. Zaten yine. Çürük Ero uyuk ero ero tosyan ero da. muslim et Hoşuma muslim et şu sokar. kadar şu kadar saçma bir şovunu bir liva ola. Kitap o flay kankta. Ola nereye kumpa? Hipo live streamler çıkın bize datso butterfly. Kaytıraş Doğru, nüya. çatı tutuyor. Yani bu hiç öte alay piyası yer hani. Hay. Seans başı. O neyse. Taşan aynı. Yo. Petire da şu what the fuck is going on? Hey, un pe fil jo shtak me aks sa ne pisire. Shumë Slovenia si i vogël. Pa dogu las pa japish un pore amon, vart ku per rrok, nëse rrok dikun dikun që dëmton shumë, nuk t'i jap shumë pore. Me rrok po shalom tru me rrok, edhe në tru ose në zemër dikun që se Ah. fa pjesë, a sa shumë pore t'jap. Unë kam rrok marrë një çeton tru që rroka gati 1000 dollar mi ka dhon, 950. Tamam ya. Albasën këtë loja ki gjarë përna. Lepra, king king, po ka. A gjarpla nuk e dijs, besoj, se dijs, s'besoj që kena po. Gjarpla të rrinë ma shumë në venat të edhe në zeta, e kjo që përton që ke ven nuk është i në zetë, nëse këshyri atje që e bura do ka atje. Edhe në është ven ma i ftoht. Ti bëse janë të nëzonë që të kapërë ola njëri. Çeke çaj, çeke çaj i vogli. Çi dhe për djema, po fani dje, çi dhe për djema. Çi kosha të, mu i me rrok me mytë, po së mjap kur gjo. Qe problemi? Po kona më dhonë diçka e kësha mytë, po së mu mjap sen. Aiko, apo Ja, ishtë rrim Imado? pak qësa, ishtë pak qësa rrim. Si dhe, të bodal të vinë. Të radi i ben frish po thet. Po s'ka po mutin. Të Sa lepër ka ditë. përvala. He që të kanë veni me fete, përsham unë në majtë. Përsham si janë largë. Thyrë, thyrë i pak shusë, nësha po vinë, nësha vinë e jo. Ose vinja ojët a pas. King King, njeri, s'ki njëri më reklama borë. Qëndrimi live, po në anë qëka tani, ata e dinë që është live. Ej. Nare dritën, jo, do të me lanë dritën që kalësës. Nuk i pengon, ka pola të se nuk i pengon. Ska dalën. Pa drejt në neve vjen. E, do, shuj? Pasa që ka pralë që ja? Shuri, më nga të. Ku me të në tërbit. E më përshkoj Kosovë se i rejthit t'i rrëq dhe. Ose jetë sot t'i rejthit ka pak, që në gjojnë me sen. Të dhe në rrëtë Allah. Rejthit, dhe shko rejthit. Albusa ka dira Jo, të valla eger, po. kam. Ka dira të eger. Ama më pretemi një ka ta, nuk e di. Kosova se të këtë vëron, jo? Apo Kosova?
Ah. Roke bile. Katalog kila. Pop, pop, pop. Kaç tonga A te kam pasma? not, ja njeri s'ka. Në hargju ti. S'ka muda mo. Muda ka pak ma vu njerë jo. Ho, thyrë ka njështë, kësë, thyrë, thyrë, thyrë. Thyrë, thyrë, së tash Po gjithë për kjo. qa, i malë ko ka. Po shë me s'y këshu, a? Jo, vetë këse. Po thyrë! Po për s'ka qëmë, po për s'ka qëmë, më vlo. Po një thyrë! Ja thirë jam. E janë rokun E bashkë. dukis. Me një kjo, ja. E janë rokun me një kjo, budal. E më Kështë vysim në mos tona. për vjen për onë të majtë, a onë në djafë. Ti rionë në etanë, për rionë në majtë. Edo këshyre më sveqë saj. Okej. Okay. Gjëvrat motë, thërë kështë. Je, që kjo është më mirë, Allah, në kam po një tukë. Vendeme. Që shtë i thërë kaj? Tukë në në shkimë të barit. Shqimë së përkene një. A për shakë në një? E jo. Po shpresa vdese fundit. Shumë pa mos pa na vjen Ku valla pa natë. korset ku sot ti? Qi ja no. Ti li e për. Mos e gjuj, mos e gjuj, mos e Peter gjuj, ka ta. mos e gjuj, mos e gjuj. Jo. Mos e bësh ba i njeket ata shtazi njek, çka janë çto këti njek. Tu dhe ishi hangë po qysë po vjen njo. Kukusa shumë afra që këtër bia e qi ja no. A për e se më dhe pak shiro më së përgjën që atë janë atë. Hajde se që ne e kanë vërë në vëllohin. Ka shumë kam prolla kam përdo. Hajde atë. Që atë i rajnë ordo në në njerë. Të këtë drejqit si nuk po vjenaj me t'javë lull. Me t'javë lull. A ba dit, qëre dje ma, qëta është momentan orë është, mëse këshirë orë nalë, është 12:04, dhe me thonë është 12:09, qëta që. E ti, këta që këtu e lë këtu pak shumë, dhe me thonë, nuk ka që shkon kuha shpejtu. Qëta është orë 12:05, a përshë. E, do më thonë, këtë botë ka në ora 6, botë sabaj, ta një dhe kje ditë, këtë botë e peter. Këtu vetë më thonë shko kuha, edhe kuha do më thonë, nuk shko shpejt, nuk ka sikur në Fortnite, që ta mon Hej, botë drejt. dritë, ta mon botë Prish. ditë, ta mon botë natë, ta Natë mon botë... kena. Vështë të për një, vështë të rë, të. Tja lulli. Qa, për shoko kam vërnë këta? A Rue, nisë të njo dhe në urë njo. Qëta nga të pasën? Shkujme është flekë. A ora telefon? Njës, gote njës të bojë. Qëtë nga të janë? Qëri ku drej, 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 drej! Ka nga nga të vijen, të vijen, e gjujnë bashkë. Mëse gjujnë, mëse gjujnë, mëse gjujnë. Ma, be për Kosovë, që e të bo? Ta shka me bo, në? E, piqë ku matëre. A e ke rogële? Po. Ku e roge? Krye. Pse rogën trua, bërë, kësha mytë venë. Qinë në një kështë fosë. E pëse spritë në motë i këshme gjithë bashkë për një ko? Ka, qëmar njeri e... Qëto kom, këso, qëto kom, qëre? Bashë të Çe kom. blushko, çe blushko. Kua, kua, kua. Çto po kaldan, hadi çera. Këra. O po, më mësë muatë të qenë ka me shku. Ndo të saj ka i kaj, po. Shka i qësaj. O, kita shma kalzan. Këtë blu që përë shto paska? Dima, Kosova e rogëm ishtë një troa pash, a se beti i kjaj. Nuk më lasë me gjujt, e këshme gjujt bashkë një ko. Edhe, që aqë. Të shto ka ikë. Që blu të shpurën që paska.
Se vluç bure. Çekaj, mosh këtu ka, çka ke? E, jo. A gjithë në shemo? Po, që të? Kur qëto? Njëki, njëki shëhet se gjëmë të më. Ata është e vetë kënë gjokë për në ti? Së mërë gjokë kjo është? Qërëtë? Po. O, pas ka nuk jam, pas ka bëjt gjojnë. Që që këtë unë shumë mire lunë, të Kosovë, që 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 u hiqë këtë nuk jam. Ha? Që shumë mire lunë. Unë hamë Ai sëma. ka shkon Allah. Gjokin për lybi. Du të me kontrolu këtë radarin. Që ku gjokin e qire? Që të? Tani ka ikë për pjedikën, që që ka ra ka dhije. Tani ka shku që gjaki këto. Aja, qka kjo? Ja, gjaku ka po. Qëto? O kërkës për të fisirë, fajnë me to. O për që kom po mute njëre, më herët se më hinë njëve dhe kom po mute, qa që jek, pret? Për të dyrë. Që gjaki së? O? What the fuck? A që ka Se pëllu kam... në tjetër, ej, drejt, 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 Ku, ka ku, ku? pëllu, që drejt. Ku mëre? A për njështë të Apo shë? gjithë? Për njështë një sekundë, një sekundë. E gjithë bashkë, për njështë. A të njështë të një tretë anë gjithë. U sa largë, ej. Hajde, vaj s'pak, hajde. Një, një, shumë largë e Ja? borë. Njështë... Vaj s'pak, okej, okay. Pëllu, pëllu, Shumë... pëllu, Afro... moje, Jo, kjo. që... Afro, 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 Kjo. afro, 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 Mosa i. Jo, si se thirë, qërë, qërë. Të vesh këtë vesh këtë vinë sa shkëra. Hajde Ata mund, thirë ndom unë të në? mund. Jo, mo. Mos e thënë. Ka... Erdë. Po, ça, sa se vjen. Më vjen. E, bol, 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 se përve ka shpejt. Ata rrugëm kry. Kua, kua, jo, më shefo një ma vendë të sonë. Një vendë të nëtë, s'pe shumë mirë o budalë, s'pe shumë mirë. Më shefo ma sonë. Hajde me gjujmë, të në treponimi. Vesh pak, vesh pak. Kja ki Hajde. gati. 3, 2, 2 1 E rruka. E kom rruka, rëzune e në tuk. Ta shpuj për masa pet. E rruka të ja jo. Su në po. Po. Hale gjyka kë. Hej, ka prullën që plagu me elan për mas. Hajtë, shka të peti ato, unë e për niki. Oke, okay, hajtë se kjoj vogër, këto e gjoj. O, gjoj shlo, a kej malë që rruka të? Po, ka që e malë kja? Shko pa të blu qëpurën edhe vazhdojete, asë të kthejna për të akumi bashkë. Vështë jam ashtë to. Po vla ka, ma vo një vaj. Ku me lip të atë këto. E ka fi tjetër kërë. E di, e di. Ba në rrugë po ba. Që ja nëmë njëre për gjojë sa që këmë ytë, anë, këshyrëm tjera. Së tjesë ku pas ka ikë, anë. Ka pështi e lëket në për margë. Ma qësaj pas ka ikë.
Ndjeva nëse e gjojo kalzeta e ku e kom rrok. Se mas e pëmun me ike, dhe ma thonë se kom rrok edhe kom i të sa mirë. Që djema të gjakshtë. Ku mu zje pe, ku se vas ashtë largë e pe. Qi ja, no. Në zë So dakë. da kolo. Ka, u bëra. Bita bëni parte 3 o bërë, se këtu hekan plotë si vërë Amerikanë. Së përra lësë me lujtë më bërë. Kosovë, bëni jam mute të dhe, apë njën. Ebona. Okay. Ecco, so sta ti a posto dalle. Ma c'è no. Hai c'è pas ca shumë, sa shumë po vjen vëlla. Shumë po vjen. Di më kush sa largu shku me çkiçim nani, ba, sa palin, sa shumë ka, sa më gjoj di më, këto shku në fund i ka, ti ja no. Ka, po lartë pas ka i, kej. Se shoki nga tje po vega qëta. Po ba e qëtë zërë ka. A qësaj paska i gjema, qësaj. Që ka prëllë i gjema? Dhe gjeda. Në ka një vacër. Si lepë dhe ka. A koko e malë? Që shok jam gjuj ka. Në gjema e pasna rukë në felqi. 28 kilo i paska, jes ku ka ka gjallaj 631 pari i paska dhe muskel, a pëshen muskel, e kom rok në muskel dhe në filqi. Por shta ka mujtë këmi ikë shumë, se së në e kom rok ma mirë. A dhe shkova që atje ko kina bo piken, që atje janë shumë. Po familëm të këtë. Që kërëm e që kësë po dhëmë. Kosovë, hajë në besa ura në atë YouTube e teme shkujë njerë, edhe komentoj diçka që mund më të po që njerin. Ta se po vetën, ta kanë ta bëjnë subscribe, ta bëjnë. Bes pak, të Ta shpër një bëjnë channel sub, toni. ta bëjnë sub cribe, ta bëjnë. Dima, bëjnë e subscribe ti nëse vesh 8 subscribe e ka. Al gjina. Ta ti bëjnë një 23, tani... Pja një mëj pak. Tani kur... El kjo bë live, do më thonë bëjnë Fortnite edhe i fort edhe torën Fortnite, mirë lumë. Tani edhe lunë edhe që të lojnë e lunë shumë me gjuhë e ti e lunë. E tek mjutin që i mutit. Kasështu a? Yo, yo, what's up? Hey, finally. I couldn't hear you. Did you have me muted on accident or something? Yeah, I muted before you, you when I played Fortnite, you know? Because I was talking with that other guy. And that guy got, had oh, yeah? saw a broken mic, you know? I couldn't hear him because of you, so... Oh, okay. And then I forgot it to take it off. Alright. You kill anything yet? Yeah, I'm shooting small deers. Yeah, I saw a herd of them, and I knocked or shot one. Yeah, I killed one. Oh. Gang, gang, near it. Hey, creeps come here, though, dark here. Is he English? Yeah, he can speak English a little bit, maybe, yeah. Hey, oh, Kosovo, this ship. I say English. Ship deep, though, English park. Samo mirë vesh. A ne thuj di shka.
Yo, man, can we switch to the winter side? I don't have that map, sorry. Don't you? Oh, your friend, is your friend playing? He can invite us so we can go play in the winter. No, but if you buy the map, it's only like, sorry. Yeah, I know, I know, I It's only know. like $7. It's not very expensive. I just Hello, Neri. Yeah. I don't have it either. I wish I did. Why don't buy why don't you buy it? If since you play this game pretty much. Oh, I hear something here. Hey. Ama ben kavunu okuyuz. Aşağıya kalan. Bu piç kumalar helal gitti. Ateş seni kan. Ya. Twitter onu dedi. İşte ne kaka. Çok problem çe ajuite. Yo. I hear something here. I'm just trying to lo maybe it come it'll come here. Albo saki Instagram, nuk kam njeri. E kine që vidi që falloj është. Kjo ti, Florin, Hyseni, kjo loj është me gjuhëti, do më thonë, është simulator. Do më thonë e kje, mi vra shtazë, këmë. Vra unë shetë, blinë armë treja, shkanë vena tjera. Që shtoj këtë? Kësoj, këpë i ka ti ka pak. Hey, I Amo, know where a jep. lot of deer stay. Oh, I heard something here. Was a very close deer, very very close deer. Do you have a tent? Do What? A jet? you have a tent? What you say? Do you have a tent? A tet, what's that? Let's sleep. Make it daytime. Oh, daytime. No, I want to hunt in the nighttime because I think it's more it's easier to kill them. Right. Like they come very close to me, you know, and I can kill them. Oh, But in the daytime, they like they see you so far away, man. It's crazy. They zjetë ashtë më kaprolla. Dje ma thash ku ka ura një natë, sa përshet që i vjen, nuk shko ura është, nuk shko ku është petë. Një e natë është ura në lojë. Një o gjosh për më që muhe. Unë e më rinë, u që ka prorë Qa? para me je? Ka prorë para me... U, që këtë rogë, gjërë mirë. Ku me pa unë të rujtë vetëm. Strim. Sërë Qërën strim? O, dera ko kanë, pa. ty? Dela kukatë. Kosova. Gjej ma po vron dera Kosova. U marrë gjurë rrime e që i pësha e telefoni. Së në hyra heq. Na vrove? Jo, më eken, kush që ku shkon. Kosova, halibe ka unë njerë se jem të ardhët e po dhe që flarkë po e ka e nënë së po vikor. A, mike. Po të njekë e se gjonë. O, mike, floka e dojtë. Djema, im rast në për domaj, po shkojt e Kosova, po ka larki, po budala, më të ku të shkojnë e shqia, no. Më zënë sabaj.
Eine Sekunde. One momento. Eu nu cam în săcămână. Paniere. Dhe ma kjo e kam shil Instagramin se e kam shil grua. Se ta më ta shumë martu kë. Allah më të jenë njërë. Gruja e kam shil. Da, dhe? I ka thonë muslimit muslimit Zak. sullak ato. Gjak shuri live streamin Kosovës. Hehe, Kosova, 15 subscribe, ajo, pas kam hyp 2. 2 vesh. A, 100 subscribe, 150, po. Kak, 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 kush i marat të 100? Asa, kak, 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 A të përsa, ashtë të kukushet e ja? Ashtë të ati divalë në bo, aty të sauna? Ashtë të kukushet e ja? U, lo. Që era, era, të kam afru, të kam afru, shumë afru jam. Era të. Që të kam? Alla mëtë e kryshë, të shumë bëjnë a i gora, ta që i në Instagram. Këtë të avaj, të avaj, të avaj, Join me. I have the winter map. I have the winter map if you want to join. Oh, really? I'm joining someone else's. Okay, you can invite me and then I will invite my friend. Or I will come a little bit later, okay? I will tell you. I'm just gonna try to hunt one more deer here. I want that map. Hey, Koso, ti doli po thot, apo doni me ardh me... O që që për ti t'ka një, thire, thire, thire. Kusha. A një shkoj me vlo? Ti ka ki doli, apo doni me ardh aty në dimer me shku. A një shkoj me re? Dimer, apo doni me shku në dimer? Osh mapi dimer, osh mapi ri. Okay, man, I will tell you, okay, when you can invite me. I'm just trying to shoot one deer. I'm gonna go in game chat. So I'm gonna take him, hey. How do you much better? Yeah, yeah, re, so re. Kupo shumë të mal. Ti bo vlog. E pa ta shi la kumë të mamate për... Në tuk ve... Që në jo po bëj stream. Nëse po ja fillaj ka pak se... Meta. Me 6 subscribe-a. Djema i ka post 8 subscribe-a i ka post, po t'kull ka shtip 2 video, i ka nik 2. Hey, Smile Mario, are you here? Ndëvët se ajto funi tash game chat, është, po ne, se ja qeni mesaj ma bon. Tani, muj me shku të ajo. A, të kanë thijë o burta, së kanë... Së kanë ka prolla. Ale dhe? E baj një qenë një qenë në pesë në kartë. Në qenë subscribe edhe pesë në kartë një qenë, a? Kja... Po s'kam një ushë gjithë më fara që një. Po si jeger. E, po përse në në që të të fide, a? Qartë
Çar CD4, yani muf 3 ya da 100 lira. Smell more. Faleminderit shumë. Shpëtu e faleminderit. Ma ikë ja qiva no. A sa që i maj shuja ti në mesaj dhe në bëjnë vajt, haj? Edhe shkojmë që ti në dimër lëmë. A të ko dimër ka prodat mlaj, a ku ku fa ka prodat kështja e. Dje këm vrojt dimër një ka prodat zi, këtë kështit mlaj dhe këm vrojt, si farë bëjnash. Sa parët mi ka dhonë qaj. Ne ha çöne ma ne okuyuk. Şu. Sa oyun bu, ne tür şiiri? Të të mëjë, bravo. Diko, vazhda në 100, 100 euro të njësën kortë. A vim që të shojnë në shakodi shka? Ha? Kura? A vim që të mëna, që shpi? Po mëre, se atë plot ka prolla. Ka fa gjuetar të forti na e. Ja na unën, një ka prall 20 kilo e gjush për të bashk. E kena të shkys kretin. Në të shyri se më kam bo? E, që që një, që një? Në në më lejtë. Ku? Olo, që ke përpohar, që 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 ta fraj, me të vishë të që të rrëbë, tërbi. One second, one second. Ua? Shazon që të përpohar për ti ti. Olo, Tere? në. Ua që të e kam venin? Ma shumë larkë jaj, veç e poshë të përpohar të kënë të nirvali është. Një zëtë të bëna. Një zë subscribe-a. Do këtë sonë të... Do këtë më shku me ble, këtë sënë kartë e një ojabë. Në ku jemi Mr. Sex? Kua! Kua, kuj ma po kuj. O, fliku ka qaj. Kja që i nëmë. He, rrë që kësë, mësë të rrë që të më në konë që veqë saj. Mësë të rrë që që i nëmë, në shabë janë. Ti që i nëmë, fliku në të qesëm. Në që i tja tje. Mo se është haramë vëllo. Se prej. Mu jo shë se bur ata që e hajnë. Faleminderit Toni, ej. Faleminderit. Spo veka vëllo. Pa e thë i ajaj, që që i thë i në nëllë. A shkëm pak mangat? Mësë këshu mësë për shumë nëse në livalë, që tonë, adem, pëj distanse. Ollë që kive në imi për me gjujt. Shumë i furë që kive në. Po së ne ka për alë të po. A që në atja unë në majnë kërë dhe në akte gjujnë e pëj atë vitë. Hej, dhe disa pore i kam akon të bëj DLC në shpetë. Që shë mëtë kokën, hej, kërë në atja. Gjen për shkuën. E që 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 që? Ha, thyrë, thyrë që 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 kësaj kjo, është thyrë.
A ti se rënë po këshirë më nga të pak po këshirë më së përshoni se. O që ku o valojnë atje për shokit të lartë atje. Ku? Që një thijë e gërë atje është. Një kapral për shokit që je këtë në Ku? fund, shumë lartë është ma. Nuk e lartë po pak të lartë për një është. A ti pak të afrumë, pak është pak ma shumë e afrumë. Ku? Ja? Ua, që ta sprejnë. Fuck. A qëka e të bomë, re? Bahia me më lopa. Kaaa! Njëri prishte. Pal pasa Njëherë zotë. që ta sprejnë, ta që ja fotë ka gjurë i ka në tokë. Me nëzë e fashë një, që dy orë kam të njëkë. Falem. Që dy orë kam të shku në për levanë, për malë e që i manon në laga këtë. Kë bau! Pa iri pasha zotet. Pa hiri vjen ta hiri, adente. Qikua e qithlivi, pa shazon të qikua thivi. Ku? Afraj me të rbi shumë afer, e shë atje. Janë ma shumë se një dy po doke. O, sa shumë, ej. A shpe një këzove, e që ali ka kadale mushë. Ej, tri kokan. A bishë A te atje? gjuj? Jo! Largi! Së në gjunë, së në rokë. Pa shvulli e më do, gjithë bëjet, e, pa shvull. Njeri shvull. Ku me të në besë si po? Dhe, dhe, tani, ma shpije janë, e ti thiri. Di ka prolla, i vite me qatë plëmë. E s'ken të bivë. Kue. Please më shoj Albas, po ku më smër shoj këtë thëj? Ajo valla më rëshit e dora. Të Se shetë se Allah, kishti. të këmë të rëshit gojës një ditë. Më pas a oferë dhe më kishë rëshqit dora, si të kishë arash, më zdim. Që valla që, o, që Kosovë, që më në shpi valla njën. E që kjo, që i mulli. Ka prullu dhe që, thirë. Që Se ka me të orë, qëta është vjetë të nga kjo, në sani. O, ta që i fësha sprejnë. Po t'vjen i ra, që Që Shuj, nga ka shuj, zanë shuj, mos kesh se plume. po të një në bodo për njekë, mos kesh se të një daj. Mos lirrit nga që. A bot në ditë të... Gjima, a vëshet i naltë, e kina ora 2 të natës, është ora 2 e natës është. A bot në herë ditë të i ka... Të i ka njëri. Gjima, ditë bot, a mo... Ku është, nuk shkon shpejt, të apë, këtëm, kjo është si... Adem, ma ka dalë shumë ku ato. Sa ki dite dhe ki Më natë, dëmë. njeri. Tu be na. Po nga te gjena po asë më falë njëre. Je ben gatë s'ke heq po adhen. Ta shumë ja fruëna. Qiko thive, qiko thive, qiko thive. Slet kara kara kash. Ku? O, ta qifra login. Mos shpo shpet, mos shpo Kua? shpet. Vene ma sigurit është. Pshap, që se t'i kurin qëtë? Që t'i ke? Drejt me si vina kurita? Valoj që e poshtu nga. Ai vori ka bana? Pshat zotin ju, e posh. A thiri? Si, ja, vjena i me të farë që e kina zhurin na. O, burs për shabe. Jesh, nuk po bëj gabime mas krykse. Shkojmë drejt për mda këtë ekipë që të nga në kodë, këshyre, a prej me zëmë, a ka thire. Të thirrje dhe kjo. Dë Qëtu valla e savojë, bosh? ura. Pësë më me të notën shumë pa hongër. Pala po jetë interesant. Më nga shojnë. Që të ma zgurë dhe lejnë e poshtë nga lejnë. Që janë Mos onë, ja ke mrena. Ma që drejt, drejt, që ka i? Kua?
What fuck? Paşa Çık. çık. Lan sen Açık o, açık orada. o, açık o. Erroka. Erroka başa zıldım. O emiyotum. You. Ha? Po. Emetem, bravo. What the Emetem, Erroka. Tıdıdıkın yes. Bravo, Erroka. Nire. Ay nere ki GG. nere. Hay sapori ki yutati sapori ki yutati. So ki ye. Hadi çete şöyle. Dalla ikan, passa kontra. Pekala. Mesh, hayt. Non c'è nessun pass mi passa la on. Çiko ki Erroka. Atı taçatı ku ki Erroka. Kështu pluma. Muskel brust virbizoide. Oh, po se rok mushni atë vas ke çinë. Nëse në akum rok atë në fakt. Kuaj. E kom qo, Edhe kom ardhë po ha. ina se vetë akum rok. Tani Akum bëjmë rok. kusë ma dhe me gjuë. Ai dhe i pari e rok atë rati vetë. E ki vau, edhe në sënë qënë rok e shumë. Qëre ki idën të arrugës, a më këshirë mirë në skopë, qëre? Ma ma se gjurë, se gjurë, se të për shumë pa lidhja po dalë. Ma vese është ba shumë pa lidhja. E po këshirë shumë marë më skona i tanë? Në kjo thiri ka ka hejtë këta e, ta në aundë. E ka prudo ka konë. A kështu ishte Fucking për mas më banuna ta s'për... prova. A i bërë me zungë këtu më s'për shumë nëse. Na, ku jenë në hort? Apo i ko ma mojt as ka ujt, a ko ka po shkojmë? Po këthejme që të apeta? Jo, ka mojt as, onë në mbajt, nalt. Apo A i gjitë, shkërë se, a i shkërë se. kodrat. A ka Pa probleme disa se hinë qita. parti me ju... Se di me njëri aj, pëse me hinë masë si të rëjtë? Ku e pa thivin ti ve? Unë sa kam po pe larg e kam pa. Po më ku e pa thivin, a ke mas gurit a ku? Së O, në... jo, O, ik... sërë, sërë, sërë! U, qka, u, buf, ku ka qaj? O, bizon, bizon! Bizon është qaj! Ma ta ruke në skop, What? shënë e mjështë A ashtë. pa shëa? Ja, jo. U, pa shëtë në bizon ke qaj. Ej, ato do me rëkë dhëtë bashkë, ha me gjumë njerë. Allah, jam në qesëm tuk në ishtë, për... Tikina na. I kemi i më shpinë. Pashta zotin më të bezon që të kisha qinon, kisha marrë mish. Zi ku është, dikun malësh. O vlog ka rinë garan ka ujtë anë e ku e kom bo. A qatë të dajtë. Ola mu ishte me rëgë. Po më do këtë. Që përpora, përpora, e përpora! Kua, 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 kua? Qërë drejtë. Pasha du, ike! Kube? Onë në djafë pasha zotin ke. A bizon ke? Ike, vallon. Po vallon, bizon, kukunonë për i maga. Shka shka drejtë. Pejtë athiri, më t'ka shpejtë. Nuk ike da. Athiri, më t'ka pravë, lalë. Sërë. O bon, se po Allah, shqeq. amen, falemendim, Toni. Po do mu më nu ti, për përspo kam shumë kërë shka të punës. A, to me rogu, Allah, me një të më haraje. Je pëse e rogu në bashkë, ja qimë nëmë. Mu se konë arru shumë bëdollë. Që ku a e sa he, kësë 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 fërgama, qërë? Qërë të? Qësa e ka shku? Hare, a e një këmë be? Unë e në dja. Laufën pas ka shkur, që fërgama, që fërgama shtu? Hare, shkëm t'ja frumi, te që trabën, që ashtu nëllë, do me thonë ashtu ashtu pak si... Pak si me hezë për shkon, a mu... Do me thonë ashtu, hale... Më shka be shpejt, Olo? Hezë vetemi muë? Kjo t'ja farë muti, kjo t'ja farë muti, dhjema, kjo t'ja i trash. Gjera dhe ebë, ne, vëtë se e ka bësha. Familjen të omën hamburger janë. Hamburgerit të lut... Eja... A bizoni të omëna? Pa. Argon, kjo është lojë përri me gjuhet tibe, është simulator, dhe më thonë... Vreç tazë të ndryshëm.
Nein, das ist nicht die Bison. Ich habe die mal probiert. Da hörst du. Gut, mehr runter. Du brauchst nicht stehen, freies, stehen in Bahn. Mehr von mir. Ich habe nicht normal stehen. Das ist halt Zweikerschuh so. Apenas é para fazer guia. Groza calibra când se backstecken. Te mă fac să mă nerog bine jute, cor. Afa? Araia. Chafa? Tschüss, Chafa? Nu mă nerog bine jute. A nuk mun me rok, Ose a nuk mă mun me nerog. myt. Nu mă ne myt. Sosa Se? thuj bor, ti po thu nuk mun me rok. Ej, krej, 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 krej. E kullet zo ato Oh, a ti se foj ta një halangler. to? Ta se në Gjermani. A tha që së në mysë me shtarë me na? A që nuk e dinaj që në dy vetë na? Ku shkëm për kësaj? Ku shkëm kësaj? Në Po, apë e krej, rokëm krej, të në po. qia na, unë alë që këtë ka dojnë. Su belike ki, për me njeri. Në zinë lepë, në këtë zonë, i kina zonë do lepë, i kina zonë. Ta shpejnë të bizoni lepër të madhe, i bizoni të inë atë njëkë, pasha zotin. Edhe përna dërë Lepër të aty, ma. përna dërë aty shkrimi përna thot që me shala armë që i kini ju, ma mimi s'mu se gjuni jelë, se sa nësë një bojnë. Dhe po taj. Përna hja këtë këtë këta farë shpresë që i patë me mytë. Dhe qaj si ndërtej se shëgurë. Kukunona për e ma vesh. Ziku mu t'i shkoj. E, që të pak ka vene me fletke? Që da? A flenë që të nga kamion kërë të thejet ajta lë të zonë. Po, nisë një dhejnë ora... Një orë, sa ora është? Që të me të në telefon? Qa që është ora 2.41. Tu be në unë sabah, kur së Sa paska... pas ka Dima, kënë? edhe pak ka më bo sabah. E një 3-4 orë. Ani a buaj këna ja... A buaj da ja dritë. Ej, pa fiti kur. Po si jo Tere, dikur. tere Sera sera po shdo se. Ej, shi jem Jo, shkull kretë për masaj. e malë. Hen mal shtu. Fui? Që bizoni. Qa ke bizan vallaj. Po nga te kina vallohen. Rishtë të. Je, ajde thrasim sa njerë akshe po vjena. He gjujit e ne ka 2-3 herë, a? Kalmare, ka prullu në? Jo, bizoni këtë delë. A je prumunit ma vonë dhe bedela, po mërë njërë i shkallëzëm. A të shanë kur tesh live stream për të e ullë të në hidhë në. A të në hidhë të në online. Po sigurisht që jam online sot, a të në... E ku kusoha, ju ku hinë thejë ratë. Të shbaf gjithë të gjurën që e banë. Oaj, së vjenë, kusoha. A i gajgë vissë pja kaj në nësë, së të orë. A i veç pak? A fa më nga të të? Ha, shuj? Më nga të kena vallohen. A thu që vjen që saj Rishtë të budolla? dhe? A i këm në tonë ata Rishtë shqe, të? se më bëmo orë a i dhëtë menon më ka pak valari. Më nga veç pak që ta qështë do s'pejnë të rëpë. Po, a i këm më dollë. A A i që të dhe më? pak? A i këm më dollë. Ta është kamë të kësi kre, da, bizone kamë të kësi që da është. E vise kamë të tonë të më mosër. Ta kam që i të parfem të mirë. O, o lejtë bërtit ka qaj, që jo përgjish, moja me. A që pak më nash që e këshinu ku është? Se bashkë përmitoj i na. Më me po dikom përsh në shta. E që kamë po shumë, ej. Nëse i nga që tash më me tanë. Që që në o. Ku gjë. Që e dhejrë këna. Dhejrë këna. O, dhejrë këna shë. A ke mbi të njo? Jo be iko si po për te më morë në tasë. Asi që si lepra. Së pisha njëri. Ku ve zdrë për shonë.
Aj, jag hinner ju fan malit cash när Inte det. Sia annons på Shazano. Gen. Çka prolli çaj po Rogi tashu? bitë ndaj. Çi gjen Ta po kena thosh që dha. gjen të tashu? Ma ku buri çaj? A dhe elpin ashtë janon. Që që të fa? Mi po dhe elpin ashtë. Që ka të veni me fleqëre? Më që fa shumë nga? Që është dolem na kodës për poshtë. Një vallet. Që e këne ko kanë shpure, ne? Ja të këne. Këtë gaming po ka dhe Gjera dhe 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 iben, pak ma gjera dhe vonë. iben. Stop, stop. O, sa, që shë sa ka prova, vlo? Kumëre? Që të Që i thonë be? fu shpure, sa shonë. Oh. A i mështë të ndoshtë i livalli ndorë këtë? Kuza shënë be? O, dhejtë në e në kongë të opo dalë, ju ka për ulla. Plë dhejtë në. A që ki uja që ka është? Po që nga të kina pasha zote. O, bolla, kështë se për kaprollet të përdojrë, a i zvjen. Më nuk kam që vjerë, Allah, më nuk më me hongën. Ku që farë mali kja që e sens për shumë? E, qëta që të mujnë me po, më shako të kanë. Që i të thonë, be? Qa po më të ha momin të jemë, ku gjithë që? Ajë dollë për marë, të kusë, ajë shumë nikon që pak ma mirë. Shumë shumë ven i keqë. Trabend, gjera dhe ibe përqesh. E që të garanti këtë me kombe, më shako që të dikur. Ku me të ti Pak që mëre? qilë në kaka. Ok. O që shtrejt, o! Që në trejt? O që ka prulli? Pak... O e rrugë? Po, e rrugë ka njere. Ndo se e rrugë se urzunë e po që urzunë e re. Ua, bravo që e rrugë valojnë se e këto ikë shpejt. Ata njëkëm të ashe që e marë mishin. Shalla ke rrugë së në përvejtë ju valla, se s'po ta dyqysh shumë shpejt më dollë. Jo, në rrugë, ta. Që blu që pur? U, bravo të ku pasha zonë. Ata që bërë në fërfolgjëm. Ndo se ke rrugë mirë valojnë, po ndo se mirë ke rrugë. Se e ke rëzu, ja ke qi, no. Që ka i këtë poshtë? E tuni. Më të në mire bosh. Falemin dhere shumë për sabë mire. E a gjete? Gjokin po... Ta shka i dikun që sajtë poshtë ka i? Shpak. O, e pas ka kop dhejt lan gojë burë ka prullë në ngri ka zhag. Pëllë me a? E, jo, jo. A. Qërë që saj ka ikë, që gjoke. Ku përshë gjoke në vo? O, burë që gjoke për para qëto. Ne e fënë o shtanë. Qëtu ku ka dhej. Hajë mas mjeti, hajë se e gjoj shashë në. Që ko e i që do gjoke. Shalla ke rrugë mirë. O vlon krye. Dhe në ma sa krye po thu. Veshi. Dhe në krye po thu, ku bërshka me këshirin A bëllë të kisha veshi. rrugë. O më të njërë e. Shka që gjoke të. Drejt, ka ona gjatë, ka ujë. Sa që e gjojmë Mos këti urdhu i kusë, anë shkejtje nuj, mos urdhu e. Mos ka se i duar. Pitutet. Do të me hi me dojnë, asë me break, me hi me shku me... Me nëzirë. Ku në shenë tjera mëre, që ku ka dhi. Oh shit. Hej, ku me të shenë tjera, ko? Këto për matë lipi shajet. Se shumë. Ina i kë shajet.
Sure, Joe Cocteau. Prophet Başka. Kuney. Kumarak ne? Kuney Prophet Allah. Suppose they condemn the moron. Ya ne kadar say. RCT? O bursa, bođa ima ne, da ma thonë Joaquin per shopu, tani ma ne ispod iku më shku. O buf, ej, një bufalo. Nja se i varë, bizonë si nalësh. Agenta, hej agenta one, kakoli. Kumëre? Jo dhe. Çto? Po ti be. Prit një sekund, prit një sekund, A pa? prit një sekund, prit një sekund. Jo, mere ti, mere, se s'ku dhe. Agenta. Ha? Ti e ki A ke rrugë, ti vakt? mere. Po, mere, mere, da Ok, shirush, let's vakt. da shirë ka kaprullë, ako brina. Kërë pas ka gjithë dhe thera. Justin e 83 dolar me edha Ku ke rrok? muskoj 99%. Okay, nice. Gevesh 28 kg. Ta me Coca-Cola. Bravo. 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 Ku të një? Nëjse, kismet vires, të baj dorsmen. Çka? Poni me Kosova ku më ka më martu e në korek. E ta që i fshat dhe i të mentu usë me kam. Kjo, Unë të me kaj, rogë kaj, një e kaj. kësha kaj ndonë, po. Së pesha veç. Gjim ma, qëta që ora 3 Kabartit ma e përri. 90 minuta ku ka ora. Kosova, po donë ka pak ka dimri. Ju vrosë mas i verë kaprull, atë më lajko. Okej, okay, hajde dole more, qysh jo? Ka kaprull, atë shumë të më lajko. Dhe na qëtë ma shumë pare. Edhe shumë më kalaj me mytë atje, se vetë që kanë për mi okullë, hecë njëri dhe i gjonë. Pane me a? Dja dhe në për mi okullë, hecë që ashtu edhe veç kër i pash ata bodatë. Zdi që bëheshin bërë E atje. nëse, a shabu nëse dojnë në ta piluja, a jeti alo, a ti nduj, a Po, delte po, automatikisht. se di valla që kanë përgu ato, se di. Aha, okej, okay. Hajtë të resha shokin. Është që thamë, përta bëjnë vajtë në partit të tina, është të në tëllëzëm. Kumë e të ki bodalë? O bura, i ku ka këtë lutë Fortnite. Aha, le, Fucking hajt. hell. A të shirëm, ku e në të Bonajt vë? vajtë party, për zi, da shqim shumë po thotë. A po shkona anë e ka që të? Ua, e të më shalim të bo nujna, e Gara të dhe gjitha pjujt. ka prollat. Po Po dhe pa, pjujt, dhe. po që marë pjesh kjo? Ma të roke njera, po, zhote, e vështë të me Ako pesë që, ha? dhe. Ufa, mi farë pjesh kjo malë. A përshë? Ku mëre? Ero ka. Ero ka lajka. E ku ta vidët e tjera, shkër ku ta vidët. A mërë është dhe. Hej, e s'pa... Qa në shku në ka okë, le ane? Se kodrat, garan qatë e rinë ato, hajde. Hajde. Kakle. Nëse ka kodra, ka dimre. E në qatë ka delsin. Për Blena? Po. Blejo bora një atje, O, qëra, lujnë gjen, që atje. shto nga të kena, e nga të kena. Gjen. Nuk kështë është taj 5 euro në duke të gjasht. O njerët me 7 një euro. të bërtit. Zer fresh. Mund po më duhet me bëni me mbyt një kse rrotësh. Na bën një fatë me ta po më qet. Damen hirsh apo? Po. Kuç, fëqaj? O, oh, all fucking, thëj, këta. Thëj, aqaj, rrisë mos vëndë që saj bodolla, se e ka një zhurme në të garrë qëso. Kështë e vajtë e poshtë. Ai mundi me sëlmu e, kom le dhua. E di që mund. Për në sperojnë së në muhe që pja rrasë në plomë. Jo, vava nuk e kam. E hati ku më le, hadhe, hadhe.
Schwert an der Lippen, ich hatte schon Spuren, ich wo Fuß, hier laufen. Ich dauer mal, ich soll nachher fahren. Dobrze. Ja, kaprolacie. Jeszcze tak, a jeszcze pan szczerze powiem. Koj, gdzie ma jedz po duch nasz, a czy pies tak, jak się z duch na jedz. Kiedy wie, kam. Tu masz omarin dera to lo. Ja, kaprolacie. Czy... Aj, śmierone. Oho, nie, to ja nic mi było mod. Se, dumą mnie masz o mnie YouTube, my nie jeszcze nie lekwej. Ma se bombo niczym subskroj, ale pak. Fuck. Nie, to się nie da. Tak, Sajmo ale na ja gozo. wania nie mój. Ej, wat, czy to chodza, jak on było nizat. Brawo. Pety dwie. Aha, ski. Ahojko. Obbjörn nane, tjevjente nane. Och så kör du hårt ner på dina skorna. Och båda packerna med allt det här orsat. Arorsat, så att det är den här orsat ikon. Pa co na po to mes shkoj ma nalt, hade, hade në gjitë ma nalt. Për të Shkojmë shetë që dëshë, ne, pak të po. arusha kina medal. Hello, Alvos! What's up? Hey, what's up, bro? What are you doing, my friend? From Espanya? Good! And You're... you? Yeah, I'm fine, bro. Are you playing Fortnite? You're Yes, finished? and you? Yeah, I play. Not now, not now. Oh. Right now I'm... Can you walk Okay, also? mani se të më thë mu pëmë bëshë, e? Po, ti kësë me ta, në da të tjenë. Jo, Chris, që atë më të ka forë në shka një divizje. A vani shqelën këta, ola. Qa u bora, gjysë në ngote. Një marrë ora 3, ora 4, në kështë... E, Te, po kështë ka në më kështë shku mërë. një zanë punë. Në so? Në kote. Ma ja, që ja në kaltër më shku njeri. Në shku më atër. Alvord, what do you level in Fortnite? I think, I don't know man, 60 something, 60, I don't know. 60 Okay. something. And you? 67. Okay, nice. How many wins you got? Wins? How many you have? Wins. Total, total. Okay, total. 1 minute. Okay, so, but it's on bush. It's on bush. It's on bush. It's on bush. Ja znajt. A që të janë arushat, të këthua? Më loj që sej për pjetë ka arusha. Se dhja këna mrija dhe të tavesh gati, dhe pak, ma nej. Po në unë sa kila, hare e me këtë. Alvor, 131. Nice, bro. Very good. And you? 400, 400. 1,016. Wow! Oh my god. Very, very good. Ej, kësë kësë vërë shëse, bukë të kështë talë shë. Kështë vërë një fort? U, palje vërë. Më të javë lullë. Ngoj. U, palje një fort, ha? A jam ton kës, po njeri e di që e kanë, nuk e di njeri që pas kanë një, që është po një për ti e veç. Nduk i behale që ty është, a i verë oferta. Po, falemen djerë shumë të një. Gërëtho, po ta qojna? Në pak.
Onda connection yok. Yani. Potalıyım kızım. Pokal yok ki orta oraya. Hep bina. Tiyan Dışkan. on my boat is in adol. Familia takılamaya da yazın yeri. Parti kapra ola değişti tamam. Al ne de abi. Öpüşüm tamam. Kamu temel oldu hiç kabre. O kom ti ni bridge to. Mora ta atik se bi. Bëri? Bri thujm. Ka Pra provu. ku është, se dhe mu buvin? Ve mora ta. Në përmi. Po në shpa se dhe Albo, mu. what do you channel? What? No, sorry. Sorry. Nothing. Nothing, no problem. Kalamın da mora. O kësë, me është delë të si për dimër, burë shkojnë vrasë ma si. Ka prodat në lajë. Qim në onë. A për thëmë shime do pa jashme i hargjë dhe të ra. Pa li fësha kry. A E kisa ki mi në pësë në jam. kardë? Një arëm të ketë, më kam jetë. E mora vesh për Aaa, të që janë imot. o, leje, leje. Në kështë ki i këshu gati i ki me pagu është, edhe. Ati se pas E ka jo kjo. vese kam atë karakterin o lo, ose me pas t'i ben sahura. Jo, me nëma që më pësën e kare, në kje ishti ima shumë pare, në të kalmejtë e njëta, në thash. I A harqon jo të. t'i ben. Kaca një sa bre tani dollo. Që ka një të oburë që i në orë një farmoli të keq, a? Një me ta, ku bo një merë dritë, që ora 4 sa bojtë. Harjo një 2 orë, a shumë bo dritë? Albert, you Yeah. channel very, very good, eh? Challenge? What? Albert. Yeah, I don't understand you. What you said? O Tony nalle dore në vlo. Un bezer lepim be. Se u ma shumë lepra paska sa e në tjera. Hallo i pari Kosova gjeve veç, valla. veç nga i ka Kosova. Qa kërë me lirë në lirë Fortnite edhe. Po i ke për sen. Pe kërën sot historin, ha? A që ka më shumë Allah, follow mi për. i pak me lujt, do të mi i pak me lujt do Fortnite do loja se. Aden, ku më lujt sot a më jo shumë, pak. Ketë nuk e Po di një vetëm orë. kjo ka dhu njerëz e molin në lojes. Ndjem nga qërë rast normal, natyra, po doni? O, bërti gjithë që kema, që ka qaj? Buhej, po Allah, se sen i ku ka. Bizon, bizon. Hajqë, hajqë qërë mu. Shumë zara me gjithë ato Allah. A ik me Nuk një ka zërë, erë. ja. Sika, ja, hajë. Hajë, më carë si carë jashtë. Jeru Dead by Daylight. Dead by Daylight kësmet edhe pak luj, njerë po i pak po luj ose Fortnite. Së tash në varet, nëse vese veni me lujt Dead by Daylight hi edhe na, dina mënëse nëse nuk hini herë, zi jaku, që ka të baj, jau hi, ajo. Hi ndë më thamë... Oooo, që kom gjithë, bizoni nuk kom gjithë! Dima, o në po! Oooo, këtë 2 Emel? metra largë kom mirë, pa shazën këtë 2 metra largë mirë konë, që ku ati të ikë? O Dima s'm ka po heqaj po dollë. O, burë që shumë po... A qikua, qikua, qikua Dima. Më mja rogë online. Qafrona, që pak ma shumë qafrona. Ku është Allah? Shkom për para meja po dollë ato hangër bari. Kështë, u të njërë dha që ka mu t'ja kizani. E shkom bizoni.
I'm asking you. Po burr ki bizoni s'ku ka pa lesh ku ka. S'ku ka si far asë ndime ko me lesh u burr. Në qia ronë që shdo kënë atat mëlaj. Edhe me ha? Ola. Po i kaj, të Shtu gjuj. shtu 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 A të po ban qashtu të në kuana? Qysh? Jam të njëkësht bizon në burë. Se s'po i ka kështë shumë balajnë shumë, ka dalë përshka i ka. Po a disa ofri këm shku pëdallë se s'm ka po? Edhe me? Shë zotë. Po i ka njëri këtë vajmë yta. Merë 20 metra po i ka mija qinë e onë. Mu i të me rrugën tru e. Me ta qitë në tokë. Falje vale për poshtë. Që të gara mu i me gjetë e kënë. A të këne ka kodra. O Ka shu jenë të qime një për... bizanë o bodallë, së po që kam një. Jem të njëkë. Që bërë kësua e vroni sana? Oh my god. Se më bloku loja që më të në bo. What the fuck, si dole pëlloj ket? Zdi që a bo lo. Ishkreti Kosova e lite. Që pa me bo licin se me qik shaka për dhe? What the fuck? Që ku është tube në anë që po ikë? Oh, sa ofri kesh e. Këpër një fka që i në anë. Alvar. Yes. How are you? I'm good, man. Po më më bloku këtë loja, Allo. Pse? I kushërini kore të jakom jep pësënë një jakom bo premier atë. E, mos shojë. Më falë, Allo. Që që ki bo? Premier? Një jakom jep akontin tema, pa denë që s'koha i pore, jetën kësë, o. Me dy të online. E ta shko po? Premier atje, nësë. Ajo i me akontonin të rëqysh. Po, ama blokaj këtë dojnë të shpoj me qëllish. Dhe i të aktivze premier në akontemin. E ta shko në shëvo, me thira ta. Tash? As Fortnite a i stanë zotë, po me dujtë. Këtë mu ka bloku dojnë. Ready? Go. Vamos a jugar solitario, gente. Y a ver si ganamos. Dime a la paz que prende pegue el live streaming, no tengo streaming Fortnite o sea, The Daylight, ¿verdad? Në më konë që i pak Fortnite një redën, për konë që a filluit dhe runda. Masë së këmë lujt hesh gati, unë a thonë, ketë një orë është i këmë lujt më shumë jo. E, për konë që a këmë lujt. Në i solo, në i duo, në i diska lujt, që janë. Që
Quite like a problem. Actually, must put Oh my the like a God. problem with just like. Ja, Barsch, ja, Mute. Das ist oder rot. Kuşu böyle kaçıyor. I am Tonky as a full man, Timon in Pirates has come. One year looked more and more important to which. Oh. To which we are not to them at all. Ashton credit card must be current ship worth subscribe that, huh? Timothy it worth subscribe, a merit of our day shot. Ski not a lot on it first. I didn't hear that the abonnent in the matter, ni delphi at it. İnşallah el günler olsun. Kaç güven kursum falan. Çabuk Очень капролы. Очень безумный. А это чифша, но у меня капролы на бизон. Кэт ваш, ханчи, а но. Manchmal wieso nicht? Was ist das? Zeig mal her. What the fuck? Kaprolu diye mi? Türk kaprolu diye mi? Türk kapralı diye ama. O da hiç şey yok zaten. Daha fazla bakan geldi. Cüzüyen diye ama cüzüyen. Cüz monster robot. Bu di çabuk tabayla restart spa. Zi çabuk. Haydi mo. Erro kadima.
God, ja, nadveneler. O, sa shumë bizu na. U erva në bëdhë. A pete rruka. Ku sa shumë e këmë rrugë, që janë unë 3 herë rruka. 3 herë rruka, që janë unë, Dima. A po gjithë të bizuna, Dima? Që janë unë, sa bizuna. Më në fëtyre pas në rrugë, që janë unë, pas a fliqë. Nese. Dima, që 3 herë bërë rruka, që shko mund si që... Që janë unë, këj bizuni guri, u borë. Valla si bizon ja këmë qi në una, tri herë këmë rrugë gjemë, a zi, a pëtëna ja qka bëhet me to nuk e di, po në për njek pak, e këshu mës mëj për gje, mës mëj për gjojnë a i këmë adin, po shtirë është, prap, edhe pse këmë rrugë tri herë, me armenja që, adin, ka me këmë pak shtirë, për mëjt me gjithë, ku kusë është shumë e, gjithë të që shikon, që i anë, brinjon në rrugësha, që i anë, Ka ikë mërë kë? What the fuck? Por zotë... What the fuck? A që sajtë nuk ka ikë? What the fuck? Së më përgjaj pikën tjetër. Alba sa ma ke bëhë mjutë, nuk e di njerë, së këmë këshirë. Së më hinë parti me këshira, ku më bëjmë jutë ajo. Më nuk kanë që kemi jutë, nuk e di. I don't know, man. Shpak, që këpik ashtë të, më thot me shku që saj. Tash pëse së më përgjoj gjak tjetër, se dhe i varë të ashtë. E tri hera që mi dohën e roka. Më pas më biti shkonë mirë. Se se më pojtë që e tjera? Kosovë një e për live stream sa bizona kënë, rafsh një dhejt pasë mëjtë, që shikon këtë bashkë. Qa tha vlo? Dhejt pasë më cua bizona kënë, atë tre, njën tri herë akun rrugë. Ale me, hej, unë që të nga ti e kam na, ju. A për mëshe? Ti je të kënë fillim më borë. Më për mëshe bërë se jenë atë mi e. Ja, ti je kënë në nërëtësua të je. Asha zote që screenshot të qaj jenë atë mi e. Po se jam më. Pse be di ma së më bëgjoj pikën në tjetër, për du me thonë, me plagos a këm plagos, ta një mos së më bëgjoj pikën tjera ku këm plagos. 2208 dolari pasna. Lol. Që vedje ma që këtë gjokja, apo? Ku që shka bërë ti qaj e? Dhe shkjë më s'pesha me kënë. Djema, ja këtë zonë blu dritë, djema. Ura është 5, sa bojtë. Aja ka njësë më podrit. Që i beqin të bizonin nësë më përgjoj fërkema tjera. Po du me thonë, që tu e ku më rrëk të ashtë i mos së përgjoj tjera. Pika. Sa pa lidhje. Ma boni YouTube e se pak në licinë se me bo stream ma blokaj krejt. The fuck njeri. Që ka po? Ma qaj mesaj s'kam licinë se me bo stream ma blokaj krejt. Anori. Ski the sins of a stream? What? Po ty i be, s'ma me mërshu his stream. Në për me mërshu mo. Po, ku më ribet për Qa sins me njëri që? ndodhë. The fuck?
Ah, që shaja dhima, që shaja, që kërë të nalë. Po shumë pa lidhe dhe qyshma që t'ka pe pikën atjen. Që të dhima pas ka ikë. Isa ura vista gjoj shto se musha me Sa gjithë. ka pru la o njëri. Me të një bile. Gjash topa, oh god. Abo gjasht, në i kum gjithë 10 njërë bashkë. Vaj bre, Ua, vaj. ku sa bizona e? Ua, ishë nga i kam budalt. Kam budalt, bukta, vesh për nga i kam i përlivale. Gërru ka njëmën. A e njëherë kur që së një bëj. Të lëqë të bizonin tem të lypion që kom rrugë herë 3 herë për të me gjithë. Mujhë me gjithë. Po të gjysh palile që shke farë pike të gjysh. Së po të ka dhe ka me shkullë mërë. Të gjysh. The fuck is this? Dhe me thonë që saj pas ka nga Ta e ka nikë të që saj Ej ha Shti ku ka mi njekë të për bizunat njëri Bizunat e mutit Shajnë temë së për gjojtë, ta shajnë tjera për gjojtë Sot që kom plakus 3 herë se më gjë. Të jeni i bizona pas ka brahu e ta? 3 herë kom rogë për shazë zotë. Që i noni kam. Astaghfirullah. Njerë mi të një ka prallën. Në se mi të ka prallën. Ti i bizona. Që bëja mund që me dhja qërë këtë poshë, më te ka gjaki, apo? Edhe po më thatë me shkuve që sa e di ka. Pa shazur të mahi që jetë ka prolle, u më roke. Ki Ata numër. hinja Po valohen, me brina. Kuna pe marrë Rizë ka. po të mytë kejt Atër. Qëta shumë palit është a bizona Dyshë së po të kalzak ka me shku ma nej Dyshë e kom plagos Kejt dy Po në gjohë e vrasë kom të gjith skaldat. Aja gruja, se da den, që me full. Shumë zate Jo bëm kimi po gjerë dalë t'i së po puna. kapëtani Unë e kam plagosa që minantë, me gjithë me gjokin e me badin kështë me gjithë ku është në fund. Këtu të gjysh... Këtu se më kallë dhe kur zha. Tja që i në. O, që shë dhe gjitha shajnë tjetër, pasha zotën. Këtë që akumë rrë bizonë, ndjema, që shajnë tjetër. Dima, këtu ka ma interesant, se be të që më thonë, këtu më ratë se pike skaldës që kam, do më thonë së për më kalëzën, komplet se kam e shku. Do më thonë të me gjithë vetë, shumë mitës në fërkema, po do fka njëri vetë me gjithë. Do më thonë vazhdimi, po ta që sajtë e poshin rohëta, s'ka pas ku muti me shku. Shkune shku në Pythagorit të posha, ka të i kantë. Shpar lopsh. Mendoj se qësa e shku. E gjitha haprullin. Nuhën ta. Kukuno për shumë. Për shëndetje Fortnite Pa të tyja. mal. Muske krejt 7 vajnë hyfte. 65 dolo. 65 kilogram, ej. Në me pas kemi një. Unë një kemi një masë shumë të 72 kila.
Neyse, komut ni aset zi komut ya, nasi nakal. Ni aset mal komut. Zi sok ila ka pas, kom kyrish. Ka pas, kom primi një qenë të mi pasaj. Shumë a shumë. A mu shë mu jetë a mu? A rinë që të të kuën? Pse jo narë Kosovës live, po vetin Kosovë? Ti përgjim më vloku YouTube, a krejt. Ka herë që ka bo ka shumë shpet, subscribe, a. Zdi njerë zë diqa për rip një licens, s'pe me bëllaj fësim, nuk di pëse. Për rip një licens kështë për diqka, qa për di njerë për shka. O, ti... Olaj, pas kem ju ti. O, trullana, e këto? Po, a? Ja, kjetëri. Po, po, qëto jem? Pas ke pas mjut, a pas në arras mjut, ku i t'ku. Kur qëtë se më gëm? E, ka njëre të ti. Leja për kur, po. Po të këshyret, ty. O, po të këshyret, me shpe për mikrofonin mjut, për s'po një du e ngu atë në këtërim. E marë mikrofonin mjut. Kon me ngu? Me ta për këshyret e sërimin tonë, e për mikrofonin mjut, me s'po një për ngu. Jo besa problem, jes, sa që e pak po dal. Dhe dola dhe pak ja dhe me, se dhe bëllu ta kaja na, që se më të bëllaj stream këtë më të loja. Që dy orë kam në përmal. Po Kosovë me këshilla stream më njeri, që Kosovë njeri ku im hjej. Që i a na, në mi i fa shpejlë, dhe që ka kjo shumë. Sens po shumë, ka, se të bizonin trijera kom rrëk njeri edhe sen, se di që ka ndonë me ta. Më marrë një armat mirë, dhe më marrë një armat fort, pak. Po që edhe një ka prallë, pa shazotin. Po i ma, po ka. A, djema, bo dri, djema, dëshë me bo dri, që e ura 5.40 ko ka, sa ba, bo. Dili pas ka dalë. Që fali sa ba, unë. Qëta është një të bo, ja, ka kalua janë. Kuna në pa i ma do kërri. Hajë më dhe te. Më dhe kësa kila i ka. Pa që jam të athirë. Jam të athirë. Jam të athirë. Të athirë në sabot vjenë. Më më të shpejtë. Skarë. O, dhe të shashëm! Por një cëtë, po, po, këm vra për dinte, këm vra. A mo të jera, tash këtë ka fu një jera. Në vetë se e vra një me herët. Një ka pra dhe tri jera gjithë një asifa bizonë gjitha. Po, ka pra dhe myta bizonë nuk të di një që ka ndodhe me to, së le gjajta. A të gjithë bolle mja qëllu, a? Po, roke pak për një balë, dikun ka tru një mësh me roke, e mytë në venë, Albëz, për me du DVD, na dojt me pas online nga jo? Po, po, normal. Në bashkë do shta me shku me blej par prahëm, vesh kërë më ranë me atë se kam online, në tash. Më sa blej pa lidhe. E rrita, u e nungën ta. E rruga se rruga? Ah, fuck, jo. Shme se rruga heqa? E kthej kryt. Basta. Basta ma ku do shta me gjyht e kthej kryt, ah. Fuck me. Po së të rapet. Shit. Apo, s'ka bjen aje. A ke me brinë asë, ka ke moshkë dhe që? O, moshkë, ku kuna për e ma vej. Par fati se rukë. E ven 20 kilo e ka pas kjo sot, atë basë s'ka bolla stream të ashe në arren. Jemë në këtu aje. Di ma mi do të ngoj që sa në përmarë, vish po ngoj, ka e në isha këshyë më s'po dalë dika. Këshin hartë ku jam qia, na o ne ku jam shku e, kjo një djeme ku jam shku? Po du me dalë, zihe shku me dalë. Zifar veni kjo. A të shyrit në live stream tonë ku i shku? Qia në më fund botës. Qile njëra horte të shakujin? Vej, sa ku pa kodrat horta mëre. Ku paske hitja, Allah.
Zinia, je te passe à Bison là. Moi, c'est Steven. Yo, c'est Steven. Moi, comme vrai, Aden qui n'a vraiment ni der, qui n'a vraiment du trek à pro là. Je sais, ni deux cabra qu'à ce Kosovo, deux vrai jaune. Bo shumë vetë apo të qynë nga të rrimë për gjitloj, 25 vetë. A Interesant, nuk ha? Po qynë. lui Fortnite, as dhejtë së rrinë. Ja, Pa rrinë me është as Fortnite ma dhejtë, shumë ha? më qyre që... Që i dhe dyqysh, më duket interesant, shumë nuk për shumë e gjallë dyqysh. Ja, ve njëre, që ke lui është afen, kjo. Më konë se këshin këshyrë Më ta. duket shumë interesant. A thënë që kja luj me dy me shumë vjetë, ha? A nuk Interesant, e bo, në ku skopë, mësosh? në skopë e ro ka përrova dhe qenë tokë. Ma kjo është ma shumë për matë, ma dhe si Fortnite ma shumë për fëmi, që me thonë. A shumë i se lujnë fëmi, këtu për shemëll nuk ka shumë fëmi që lujnë. Tu ma shumë e Sa lujnë mundet me njerëzit. ajdoj? Ja, bërë, kjo është kushtë ashtë 3. Kushtë 14 euro. Ta Pa shumë ma ajdoj një të sa bëjt ditë që qështë së me me lojnë, ha? doan, Merë qëto DLC-në ajdoj Kosovë, e tani me shkojmë, lojnë. knuckle. Ja, Uon, ti dhe blenë. nuk o po... Në ku të kina me shku allo? Wallaj knuckle shkoj në qim në Mashtar univer. së shkrat dhe shkri 30 euro, edhe nga 20 euro s'kina Fortnite. Se bëj më rrafsh atë 25. Ku jam ju në kësaj dhe s'pas ka asë bresh ka ndiri. Dje ma në pëndove penale që t'live stream se mu bëta është bajat në përsa malë gjësaj. Edha ku më lytë balë, a ku më lytë për mi 2 orë ku më bëta live stream e që t'loj. E po dal pak, po dal ka Fortnite-in asha. Me lytë në e rundë. A dhe bëjrëm, qëtë jenë. Edhe të na dolem dhe dhe daylight, dolem ketë, mas në romi dolem atje, me se venin. Edhe qaq. Shumë më pëlqen edhe DBD apo Qka? do na blej online, do na blej online shtir. Allah, më doko që dosh me pas, po, pëse plusin. Kështë e dilin djeme, kështë e dilin në që rraj ka. Ku që farë mali e marrë dhe e qia, na. Zdi as ku ju më hikë saj, po shë zna, ka shtazë më rëtu, më kujtë s'ka hitë shtazë. Vëllaj po qërë djeme i marrë, këtë në skajt, a? Më thëj ka ktheo dhe i ka se, e ki kaluë, jo, o më dalë. Jëm do njërë zunë në Kosovë. Ja. Ma shumë zunë, se shtazë nuk pas ka bërë saj. Pas kënë harru me qitë. Hajde 26 vjetë e këshurë në sitër e lojka, hajde hajde like. Po ylli se ka PS Plusin. Ai vëllai çashtu është, ylli në vend nuk e ka PS Plusin, ai lund Dead by Daylight. Apo, Së kje di për unë. ndryshoj ka krejt. Ku me të luet, do luet e kërkojnë. Për shumë që ke luet, do të me pas. Për shumë në Kosovë asme ke vëllit pa plusin që të luet. Do më thonë, janë do luet që ka dosh me pas, ku me të do luet që s'ka nevoj. Më në konë që s'ki nevoj për Dead by Daylight. Me pas plusin. Se mi sigur. Dima i ka këllë me shimin Fortnite.